Kryetarja e Tetovës të utarifi mbrëm në hapsirat e komunës të Tetovës zhvilloj takim me zëvendës Ministrën e Pundve të Jashme të Shqipërisë, Edit Hargji. Gjatë takimit u besidua për perspektivat e shteteve të rajonit për antarësim në BE dhe nevojen për bashkëpunim më të ngusht rajonal për të përshpejtuar proceset integruese me që rast u theksua nevoja fuqizimit të demokracive lokale si parakush për funksionimin e demokracisë në nivel qëndror. Po ashtu në takim u diskutua edhe për mundësitë e shfrytëzimit të fondeve IPA për bashkëpunim ndërkufitar si dhe realizimin e projekteve të përbashkëta infrastrukturore, kulturore dhe ekonomike mes Tetovës dhe qyteteve të Republikës së Shqipërisë.